një qelin figura ka formuar 21 veta like, 4 veta na kanë suportuar me like. Për gjithë ju që se dini ku bëhet, majtë as poshtë keni butoni like, pasi të hitni një x-in u del direkt. Jemi më falni, jeni këtu në park të Tiranës. Opa, doli lopa para, as duket fare. Opa. Ka vendosur këto ndriçusët i kanë çuar tek pemët. Edhe pemët, edhe dritat nuk e ndryçojnë rrugën. Se si lën pemët. Qeni i farkës. Kush ka ardhur i rit, na bëj like, na bëj subscriber. Jemi pothuajse çdo ditë jemi live në YouTube. Fala, mano.